pasus institucional. Ljani, fillimisht ju falenderoj për ftesën, bashkë me ekipin tim, do të ndodhë që ju informojmë bi aktivitetet që këtë të bëjmë në administratën publike që bje në kushën e ministrisë. Para se të ndalim në çështje konkrete, ti dhe me këtë fush, ndodhë të në mbizaj, se që nga marja të fyrës, jemi përpjeku që s'ka në gjendje në administratën publike, dhe kemi vërejtur se kapacitetet aktuale janë të dobta dhe ka një mungesë të theksuar të profesionalizmi. Ky konstatim është bërë jo vetëm kundrejt kapaciteteve analitike dhe politikë përstje, por edhe kundrejt patimit të procedureve të thjeshtë administrative. Me gjitha të, ka dhe shumë zyrtarë të cilë punojnë me zelë dhe përkushtim, por hapsirën për të vepruar e ka pasë të tejet kubizuar. Prandaj, konsideroj se nevojat për reformat thella në administratën publike janë evidente. Si fillim ne jemi fokusuar të krijojmë kornizën e nevojshme ligjore për oferim me fill të drejtë dhe të qëndrueshëm. Në këtë kuadër kemi dhe jemi duke hartuar një mori ligjësh, disa nga të cilat tashmë janë aprobuar në qeveri, dhe janë dërguar në shkëvend, dhe disa tjera janë në procedura për kohëse qeveritare. Konkretisht, ne kemi dërguar në kuvend dy projekt ligje që ndërlidhen me racionalizimin e agjencive. Gjithsesi, valën e parë të racionalizimit të 4 agjencive pavarura dhe valën e dytë të racionalizimit të 2 agjencive ekzekutive. Sa i përket valës së parë të racionalizimit, ashtu sikur se është shqyrtuar edhe në këtë komision, aty parashihen të racionalizohen agjencitë lirëse. Akademia e Drejtësisë, Agjencia për Ndihmë Juridike, Agjencia për Menaxhimin e Kompleksit Memorial dhe Autoriteti i Aviacionit Civil. Gjitha këto po ashtu i kemi diskutu edhe në seancë në dëgjim të parë. Ndërsa sa i përket valës së dytë të racionalizimit, parashihet që Agjencia për Mbrojtje nga Rrezatimi dhe Siguri Bërthamore, që aktualisht është agjenci ekzekutive në katër të zyrës së Kryeministrit, të shëndrohet në Departament pranë Ministrisë për Gjese për Lëndës, dhe Agjencia Kosovës për Eficientë të Energjisë, e cila aktualisht ka statusin agjencisë ekzekutive në kuadër të Ministrisë e Ekonomisë, të pushoj se ekzistuari dhe kompetencat e saj të bëhen një strukturë organizative për të sinjetës ministri. Gjithashtu, si pasoje vendimit të gjykatës kushtetuse, e cila ka shfuqizuar pjesërisht ligjin për zyrtar publik, kemi inicuar plusin ndryshimin e këtij ligji për mes të cilit nga njëra anë synojmë të adresojmë të gjitha shqetësimet e ngritura nga gjykata, sa i përket shkallës së pavarësisë e institucioneve kushtetuese dhe t'i rregullojmë ato, dhe nga ana tjetër t'i normojmë reformat e reja në shërbim civil dhe atë publik. Në kuadër të kësaj reforme, jemi mbështetur në raporte dhe hulumtime vendore dhe të huaja, si dhe në skanimin dhe analizimin e gjendjes që kemi bërë me qëllim që të propozojmë ndryshimet e duhura që do ta profesionalizojnë administratën publike, që do të vendosin parimin e meritokracisë në qendër të rekrutimeve, në qendër të vlerësimeve, por që do të vendosin rregulla të reja edhe për transparencë, llogaridhënie dhe rrjedhimisht të gjitha këto të kontribuojnë në përmirësimin e efikasitetit dhe performancës së administratës dhe të shërbimeve publike të cilat po ofrohen qytetarëve, bizneseve dhe institucioneve tjera. Ky projekt ligj është në fazën finale të hartimit dhe së shpejti pritet të nënshtrohet procedurave të konsultimit paraprak dhe atij publik e më pas të procedohet për miratim në qeveri. Po ashtu, paralelisht, jemi duke punuar edhe në hartimin e projekt ligjit për pagat në sektorin publik, përmes të cilës synohet nivelizimi i të gjitha pagave të zyrtarëve publik, adresimi i të gjitha vërejtjeve të ngritura nga gjykata kushtetuese, si pasoj e shfuqizimit në tërsi të ligjit nga e njëta gjykat, si dhe shpërndarjes lineare të parimit pagë njëjtë për fund të njëjtë. Edhe në këtë rast, jemi në përfundime sipër të konsolidimit të gjithë tekstit narrativ dhe tabelave gjetëse me koeficientin përkac dhe shumë shpejt pritet të procedohet për konsultim para prak dhe atë publik. Ministria Punëve të Brendshme për mes të projekt ligje për paga synon që të krijojë një sistem të njëtrajtshëm të pagave dhe shpërblimeve për të punësuarit në sektorin publik dhe që paguen nga buxheti i Republikës së Kosovës. Gjithsesi, për shkak të implikimeve financiare, e sidomos për shkak të nevojës për të mbajtur financat publike nën kontroll, kemi punuar dhe vazhdojmë të bashkëpunojmë gusht me Ministrinë e Financave
në mënyrë që ligji të jetë sa më i saktë dhe brenda linjave dhe parimeve buxhetore të ketë mbroja financiare dhe të mos arrihet në situata ku kostoja e ligjit e te kalon buxhetin dhe si dhe mos të kemi mundësi që pas të pak të kërëllon. Gjithsesi, ligji është thuajse në përfundim dhe sa po të dakordohemi me Ministrinë e Financave, do të vazhdojmë me procedurat përkatëse, gjithsesisht konsultimet paraprake dhe publike, ku pastaj do të procedohet për aprovim në qëndi. Nga ana tjetër, në pajtim me nenin 2, paragrafin 4, të ligjit për procedurën e përgjithshme administrative, Ministria Punëve të Brendshme ka hartuar edhe projekt ligjin për harmonizimin e ligjeve të veçanta me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative. Si kurse jeni në dieni, me hyrje në fuqi të ligjit për procedurën e përgjithshme administrative, janë evidentuar 231 ligje të ndryshme, të cilat mund të plotësohen dhe ndryshohen në mënyrë që të jenë në pajtim me këtë ligj. Ky kolizion ligjor ka shkaktuar pasiguri juridike dhe jemi gjendur para një situatë se në çfarë mënyre gjithsesisht metode të ndryshojmë të gjitha këto ligje. Edhe me këtë rast, dhe për simplifikim procedural, kemi zgjedhur metodën omnibus, pra plotësim ndryshimin e një numrit të caktuar ligjesh me një projekt ligj të vetëm, ku natyrisht ndryshimet përsëri kanë të bëjnë vetëm me çështjet që derivojnë nga ligji për procedurën e përgjithshme administrative. Si për shembull, rregullohen dhe unifikohen afatet e arkimimit, bara provës ndryshohet ashtu që nëse institucionet e posedojnë një dokument, atëherë pala nuk është obliguar të afrojë dokumentin. Në fjalë, vendoset dy shkallëshmëri e instancave organizative për vendosjen lidhur me kërkesën dhe ankesën e palës. E tjera, e tjera. Projektlisht tjetër në fushën administratës publike, për të cilën jemi në finalizim e sipër, është aja dhe i administrimit, në fa një inspektimit administrativ. Ky projektlisht, synimin kryesor, ka rritje në logaridhënjës në administratë publike dhe vendosjen e disiplinës në administratë publike nga aspekti i zbatueshmërisë së legislacionit. Konkretisht, qëllimi është të sigurohet kontrol më i lartë i punës administratës, të krijojnë standarde dhe të bëhet unifikim i praktikave të punës në institucionet publike, të mbrohet interesi publik dhe privat, dhe të rritet transparenca e punës organeve të administratës. Si dhe të zvoglohet numri raste në institucionet administrative, si kurse ato në këshillën e pavarur mbikëqyrës për shërbimin civil, dhe në gjykatë, departamenti për çështje administrative. Së fundi dhe nga aspekti legislacionit primar, Ministria Punëve të Brendshme ka iniciuar plotësim ndryshimin e ligjit për lirinë e asociimit në organizata joqeveritare, me qëllim të harmonizimit të tij nga njëra anë me ligjin për ndërvajtje dhe nga ana tjetër me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative. Plotësim ndryshimi i këtij ligji është në fazën embrionale dhe sapo të kemi diçka më konkrete do të luftojmë me to. Gjithashtu më lejoni t'ju informoj se për shkak të disa përcaktimeve të pasakta dhe kundërligjore në rregulloren për pranimin, vlerësimin dhe disiplinën e nënpunësve të lartë drejtues që derivon nga ligji aktual për zyrtar publik, kjo rregullore është ndryshuar. Gjithashtu dhe konform ligjit për organizimin dhe funksionimin administratës shtetërore dhe të agjencive të pavarura, ne si ministri kemi analizuar dy projekte rregullore për organizimin e brendshëm dhe sistematizimin e vendeve të punës, atë të Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Diasporës dhe Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, ku si ministër përgjegjës për administratë publike kam bërë edhe miratimin paraprak të tyre. Në rrafshin tjetër të politikëbërjes, gjithsesi në spektrin strategjik, ne si ministri jemi në prag të finalizimit të hartimit dhe të strategjisë së re për reformën e administratës publike. Kjo strategji është duke u hartuar në përshtatshmëri të plotë me strategjinë e ri kombëtare për zhvillim dhe me parimet e sigmas për administratë publike. Në vazhdim e këtyre informacioneve, më lejoni të ndalem shkurtimisht edhe në disa aspekte tjera që kanë të bëjnë me fushëveprimtarinë e ministrisë që ndërlidhet me fushën e administratës publike. Konkretisht dhe siç edhe jeni në dieni, në kuadër të sistemit ministror të punëve të brendshme ndodhen edhe dy agjenci ekzekutive, Instituti Kosovar për Administratë Publike dhe Agjencia për Shoqërinë Informacionit. Fushëveprimtari kryesore e Institutit Kosovar për Administratë Publike është ofrimi i trajnimeve për nënpunësit civil.
Gjatë periudhës mars 2021-mars 2022, instituti ka organizuar 134 trajnime për mes të cilave janë trajnuar 4.525 nënvoz civil. Gjithashtu, dhe lidhur me aktivitetet që ndërlidhen me këtë institut, kemi iniciuar marrëveshje bashkëpunimi me shumë shtete të ndryshme, ku më lejoni të theksoj se tani më është në shkuaj marrëveshje bashkëpunimit midis Kaunas Technology University dhe ICOP-it. Ndërsa sa i përket aktiviteteve të Agjencisë për Shoqërinë e Informacionit, ato po ashtu janë të shumta, por do të veçojë lancimin e disa shërbimeve që ofrohen nga platforma e Kosova, aplikimi online për vaksinim, pagesa online e faturës së tatimit në pronë, pagesa online e gjobave, aplikimi online për shtesat e fëmijëve, aplikimi online për lejet që mund të huaj e tjera. Së fundi, më lejoni të theksoj se reformimi i administratës publike mbetet një nga prioritetet e qeverisë dhe fokus i ynë i vazhdueshëm do të jetë forcimi i integritetit institucional si dhe digitalizimi i administratës publike. Ju faleminderit. Ju faleminderit shumë ministrin. Nëse dikush nga anëtarët e kabinetit nuk ka diçka të shtojë për pjesën hyrëse, unë do të ua kaloja fjalën anëtarëve të komisionit për pyetjet eventuale që i kanë. Kush dëshiron ta marr fjalën nga ana juaj? Zotëri Shabani, fjala për ju. Përshëndetje kryetore, anëtarët e komisionit, të nderuar ministër, staf mbështetës të ministrit, të nderuar. Faktikisht, po më duket si vetëm më sot të kemi prej opozitës, po si do kudo, kam disa qështje të cilat dua të ngriti lidhur me ministrin për të dhënë një shpjegim. Në kohëdhër të fushëve primtarisë të komisionit të unë që ka të bëjë me administratën publike, unë kam disa pyetje për ju. Ne dimë se keni filluar një proces të reformës në administratën publike konkretisht në kohëdhër qeverisë në Republikën e Kosovës. Në kohëdhër të kësaj çështje është bërë fuzionimi i ministrive duke zvogëluar numrin e tyre. Pyetjet e mia janë këto. Tash 2 vite ka filluar ky proces, domethënë prej qeverisë Kurti Le. Sa keni arritur të bëni riorganizimin, nxjerrjen e rregulloreve për organizimin e brendshëm dhe sistematizimin e vendeve të punës? Nuk e kam fjallin këtë vetë për ministrin në juaj për që ju edhe esni, por duke përshqe edhe ministri tjera të cilat bëse që jemi obligativë dhe ju me i përcjel. Pyetja dytë ka bëj me ligjet, si a i pagave dhe ligji për inspektimin administrativ. Janë dy ligje që janë duke pritur me interesim të ma për opinionin, po me interesim sa keni arritur dhe me tani që të bëjnë sëqarimin e qytetarëve dhe punonjësve lidhur me objektivat të qëllimet e këtyre ligjeve. Dhe pyetja tretë, a keni bërë ndonjë matje të fizibilitetit për përvojat në reformat të cilat planifikoni dhe cilat janë objektivat e kësaj reforme? Nëse po, nëse këtë ishte mirë që mundësisht ne për cilnin në komisionin tonë ato dokumentet cilat i keni dhe jeni bazu në këto reforma. Për mësë me zgjatë të fillim më shumë, unë e po shfëzirastin të ta citoj edhe kretorin e komisionit që ta se zyra kriministit i ka dërzu disa projektigje që pritet ju si ministrit i jeni sponsorizus, pra ndaj si prioritet për integrim në bashkimin e Vëbëllan, e ndër ato tri vizet e projekti për paga në sektorin publik, ndërruar minister ju e dini që edhe në kovend publikisht këne dekaru që dheri në martë të të sirni, kështu që nuk isha pas dëshirë me shumë më marrë me këtë qështje se gjinë dhe opinionit dhe deputet e kuvendit se jënë kemi deklaru publikisht, po kjo nuk ka ardhe me 3 një mas, ku është e planikimin, në tash që nga ka të zhu, pritë dhe me 36 orë 2022, po me interesant, a me ndëni këtu, mësi përsëris e këtu 2 ligje tjera, po i përsëris, projekt ligjin për rezultat publik, edhe projekt ligjin për inspektime administrative dhe me 36 orë, a besoni që dhe mund me ardhe në kuvend edhe mund miratur. Ministër, fjala për ju, vetëm ju lutem të afroni edhe pak mikrofonin, në mënyrë që dëgjoni më mirë edhe për media. Faleminderit shumë, i nderuar deputet. Ja filloj prej fuzionimit dhe reorganizimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike. Realisht, ne në fazën e parë kemi bërë skanimin e gjendjes dhe vlerësimin e nevojave. Mund t'ju them se është një operacion kogja kompleks. Tashtë më jemi
në fazën përfundimtare të miratimit të rregullorës për Ministrinë e Punëve të Brendshme, në të cilat do të parashihen të gjitha departamentet, zyret, si dhe obligimet e secilit departament dhe zyre veç e veç. Në të njëjtin proces janë edhe disa nga ministrit, të cilat në vendim të qeverisë paraprake janë fuzionuar, por lirish mund të them se janë në përstade të ndryshme. Përsa i takon ligjit të pagave, është e vërtetë se unë kam deklaruar që në fund të marsit unë do ta dërgoj në qeveri këtë ligj. Ligji për pagat, siç e theksova edhe më herët, është në fazën përfundimtare përsa i takon punës së Ministrisë Punëve të Brendshme. Jemi në periudhën e dakordimit të detajeve të fundit me Ministrinë e Financave, duke pas parasysh qëllimin tonë që ky ligj realisht të reflektoj edhe mundësit bugjetore të Republikës Kosovës, që mos të kemi një ligj i cili pastaj është i pa implementushëm. Përsa i takon ligjit për inspektimin administrativ, edhe ajo është në punim e sipër, si që dhe u theksuar më herët, do tjetë me 30 qershor do tjetë para jush, besoj se do të ketë shumë material për të diskutu, me qenë se edhe qëllimet tona janë shumë të mëdha. Si që përmenda, me këtë ligj, ne do të mundohemi që të ngrisim jo vetëm nivelin administratës publike, por posaçërisht integritetin e secilit punonjës të administratës publike, por edhe të thjeshtojmë shumë procedurat të cilat tash janë jashtëzakonisht të komplikueshme, por edhe vështirë të implementueshme. Cilat janë qëllimi i reformës administratës publike, unë e theksova edhe më herët, ne na duhet një administratë publike efikase, eficiente, në shërbim të qytetarëve, por edhe të institucioneve tjera, qoftë nivelit qendror, po ashtu edhe të nivelit lokal. Ekziston një konsenzus mbashkëqëror që ka nevojë për reformë të administratës publike. Kjo është konfirmuar edhe nga të gjitha institucionet ndërkombëtare me të cilat ne bashkëpunojmë, dhe nuk është edhe një proces i cili ka filluar me këtë qeveri, por duke qenë se reformat do të jenë procese të vazhdueshme shoqërore, unë nuk besoj se edhe do të mbaroj me këtë qeveri. Do të thotë, qëllimi jonë është që të bëjmë një punë të mirë, në mënyrë që ta profesionalizojmë administratën, por që qeverive të ardhshme t'ju japim në dorëzim edhe praktikat, modelet dhe dokumentacionin e nevojshëm që qëllimin tonat përbashkëta shoqërore t'i përmbushim. Faleminderit. Zoti Shabani, a janë përgjigjur që tha peti tuaj, apo keni nevojë për sa i mështes? Vetëm nëse ka mundësi 2 minuta. Zoti Ministër, në vitin 2019 është hyrë në fuqi ligji për organizimin dhe funksionimin e administratës shtetërore dhe agjencive rregullative. Siç jeni dini, domethënë që nga fillimi i vitit 2020 në kohën e qeverisë Kurti, ka filluar riorganizimi i qeverisë, janë shuar disa ministri dhe disa tjera janë vizionuar. Ministria Punëve të Brendshme ka një rol kyç dhe sa përket procesit të riorganizimit edhe të ministrive tjera. Mëshkryrja këtij procesi, mësjellja e ligjit për zyrtar publik, është zvarritja, andaj nëse mirët parasysh se planifikimi juaj për saktimin e pozitave me mandat, që i parashihet në bazë informatave që i kemë deri tash, po e lënë me nënkuptuar se fatkesisht me rasin e sistemimit shumë zyrtar dhe të mbesin jashtë institucioneve, andaj i nderuar ministër, pse nuk po e kryeni punën për të cilën jeni përgjegjës? E kuptoj se procesi i riorganizimit nuk është i lehtë dhe kjo do të duhet të ju merrte maksimum 6 muaj. Mirë po, të kalojnë 2 vite dhe ky proces të mos përfundojë, për mua kjo është dështim i procesit.
Dhe pse kanë kaluar më shumë se 2 vite, kemi ministri jo funksionale me njerëz pa detyra, me pozita të dy feshta, kemi paga të dy feshta për pozita të njëjta. Për më tepër kjo po pengon funksionimin e mirëfill të institucioneve. Shumica e ministrive nuk kanë dhënë rregullore të organizimit brendshëm dhe me këtë ende nuk kanë bërë sistematizimin e rendeve të punës. Kjo ka ndikuar në duplifikimin e pozitave dhe për më tepër se 2 vite ka drejta dhe shefa që nuk punojnë fare në pritjet e sistematizimit të tyre. Këtu kemi të bëjmë me keqpërdorimin e pasurisë publike dhe kjo tregon pasi dhe më zbatim të liqet. Si pasoj e kësoj, kemi dëntimin e bugjetit, paguen 20 orë për të njëtën pozit, dhe unë ndoj se me këtë qështet do të duhet mirë të dhe prokuroria. Nëse nuk e një gjenë që të kryu një këtë proces, është mirë të angazhon një ekspert, nga jashtë, sepse kjo të anëmi është shqetsuse dhe të i kalon në gjithdo limit. Kejtë fond, a më të nanë njëftoni se a ka përfunduar procesi i reorganizimit në vetë ministrin, cilë në dhesi jo. Nëse jo, pse nuk është kryer, dhe sa njerëz ka brenda ministrisë suaj që morin poga për pozitat njëjta. Unë për përmendi vetëm një shembull, a është e vërtetë. Dy udhëheqës të prokurimit, njëri nga MOBI, edhe tjetri nga Ministria e Punëve të Brendshme, po thuaj se nuk kryejnë detyrat e tyre që ju takojnë. Për kundrazi, që ka një absurditet, nëse zgaboj, ashtu që shumë jemi informuar, ju keni me unë një udhëheqës tjetër prokurimit. Do mund 3 udhëhesë prokurimit marrin pak njëri, se normal ata kanë mbetë në udhëhesë të prokurimit. Do mund 3 persona marrin pak atë udhëhesit, a nuk është kjo keqpërdorim detyrës zyrtare dhe keqpërdorim i parasë publike? A nuk mjaftuan 2 udhëhesë të prokurimit me i marrë për 2 ministrime? Unë e kuptojnë dështë edhe qëllimin tënë që dështë aske pas besim ta ku ta dione. Mirë po besoj që keni mekanizmat bikëqyrës, që keni mujtë ata me i bikëqyrë e me monitoru nëse rastësirë dyshonin ta. Ndaj, une nuk kapë diska ma shumë, visë përdu me ditë, a ka dhe rastët tila tira. Pa më deshë. Pa më deshë, Zgjë Zhabani, a i përmbyllë kjo pyetje? Po, po, së prish punë, vetëse ta kemi parasysh, Ministrë Fjallë. Pa tjetër, unë veç theksova se regulloria regullimin e brendshme, Ministrisë Punëve të Brendshme është në fazën finale. Dhe të procesi nuk ka përfundu. Përsa i takon kohës, nuk është e vërtet që ne kemi humë 2 vite. Unë në këtë pozit jam që një vit, jo që 2 vite, kemi pas 3 qeverit të ndryshme për të 2 vite. Dhe përsa i takon ministrive tjera, organizimin e brendshëm, e bëjmë ata vetë. Ministria jonë ka obligim vetëm të bëjmë miratimin para prakë. Nuk organizon reorganizimin e ministrive të tjera. Përsa i takon rastit konkret, unë dhe të interesu në detaje, dhe me shkrim dhëtë ju paraqes, gjitha informatat përsa i takon përgjesit për prokurim. Me dijetem nuk qëndron kjo që fa thatë ju, por se si është konkretisht kush qëfar punë kryen në këtë pik, do të mërë një përgjigje me shkrim, qofë në gonë, qofë nga sekretarja për e shumë i ministrisë për e shumë. Këtë isha bani, zëti dobra, plëtsime. Nëse mu me veç me shumë të shumë. Mendoj se t'lejnë theksohet që administrata në Kosovë është mbi populluar. Këtë nuk po e themi ne, këtë e thonë të gjitha raportet. Në shtetet e OECD-s, në vitin 2020, punësimi në sektorin publik ka përfaqësu 21.8% të punësimi total. Në Kosovë, punësimi publik është 30.8%. Dhe më thonë, thuaj se 10% më i lartë se në shtetet të OECD-së. A i kemi shërbimet publike të njëta, si kurse në shtetet të OECD-së? Mendoj që gjithë pajtuemi që nuk janë. Dhe më thonë, kjo tregon vetëm një situatë të cilën ne kemi gjetur. Ata janë shërbjus civil. Ata kanë profesionet e tyre, diplomat e tyre, nuk mund të sistematizohen dikon
pa asnjë analizë, vetëm për të sistematizuar të kontë. Dhe në këtë proces, jemi duke punuar edhe me ministri tjera, e përmendet edhe ju që edhe ne bëjmë sugjerime, konsultojmë me ta, përse është proces, nuk mund të bëhet që shka brenda ditës. Është një proces që kërkom sepse edhe vetë fakti që ne kemi kaluar nga 20 plus ministri, nga 80 plus zamenës ministra në shifra shumë më tutë, kërkon reorganizim, kërkon reorganizim mirë të menduar. Kështu, ka kërkuar po dhe sa i përket të përmend një çështje më herët, analizat, ka shumë raporte vendore dhe të tuaja që flasin për këtë çështje. Një hulumtim i disa universitarëve britaneze dhe europiane, disa shtete të botës, e që ka dhe Kosovën në atë hulumtim, tregon se 39% e shërbyesve civil kanë deklaruar se kanë hyrë në shërbim civil falë lidhjeve familjare. Janë 20% e tyre që janë deklaruar se janë ngritur në detyrë falë lidhjeve politike. Që kanë hyrë falë lidhjeve politike, ma ndaj, kur flasim për ngritjen detyrë, janë 24% detyrë që kanë deklaruar se janë ngritur në detyrë falë lidhjeve politike, ndërsa 20% që janë ngritur në detyrë